Emisioni Pressing, sponsorizohet nga HIB. Mirëmbrëma shikues të nderuar të televizionit të shtatë, kjo është emisioni Pressing. Për luftën e fundit të ushtrisë qëndrimtare të Kosovës ka pasur qindra, ndoshta mijëra rrëfime të pjesëmarrësve kryesor, apo edhe të tjerëve që shpesh e kanë marrë vëmendjen e publikut, ndonë se ndoshta nuk kanë qenë në krye të ngjarjeve që i kanë parapri, pra, daljes publike të UÇK-së dhe vetë luftës e ushtrisë qëndrimtare të Kosovës. Një prej personazheve më interesante të luftës, ndoshta prej ushtarëve të parë, pra një grusht njerëzish, rrëth Adem Jasharit, që i kanë kryu aksionet të parë të ushtrisë qëndrimtare të Kosovës dhe mund të quhen ushtar të parë të ushtrisë qëndrimtare të Kosovës, asnjëherë nuk e ka rrëfy jetën e tij, pra, veprimtarinë e tij prej viteve të hershme 90-ta e deri në përmbyllje të luftës. Ndoshta tingëllon çuditshëm, ndoshta për shkak të pozicioneve të tij që i ka mbajt, por kjo është historia e Gjevahir Gecit. Pra, një prej ushtarëve të parë të ushtrisë qëndrimtare të Kosovës, tash general në pension i Forcës së Sigurisë së Kosovës, që sonte është në pressing për të rrëfyer jetën e tij. Pra, vitet 90-ta, kur ai bashkë me Adem Jasharin dhe një grup të vogël të njerëzish i kryen aksionet e para të ushtrisë qëndrimtare të Kosovës. General Imrova, kënaqësi që të kom studio. Pse të dash kaq kohë gjatë për me dal me një studio edhe me tregu, pra, anën tuaj, pra me tregu ato çfarë keni bë gjatë viteve 90-ta. Në të përshëndetje, Imrova, faleminderit për ftesën që na keni bë. Të jem të emisionit juaj. Sigurisht, do të mundohem të rrëfejem gjitha, për gjitha të kalumës time dhe bashkë vërpimtarëve të mi, shokëve të mi, pushkës. Unë ndoshta s'kom hezitu, po ka pas edhe shokë dhe bashkë luftëtarëve të mi që e kanë rrëfy, edhe pëse kam qenë pjesë e misioneve, i kanë rrëfy gjitha ato dhe paka shumë kanë ndoshta me kursy edhe vetë vetën, po edhe rrethin ku kom jetu, që një ditë caktume, bashkarisht, edhe me format ndryshme të rrëfejmë dhe të kalëzojnë një pjesë të sërisë të UÇK-së, të legalitetit tim, po dhe jetës time që kam marrë deri këtu. E kam kënaqësi në fakt që jam ndoshta i pari gazetar që kam me dëgju e bashkë me të edhe publiku, pra kanë me mujtë me dëgju pjesën e jujt, si që thatë plot për atyre gjarjeve, i kanë rrëfy pjesëmarrë së tjerë, po është shumë interesant edhe rrëfimi juaj. Sot, pra, 28 nëntori, festa e flamurit, dita e pra përvjetori i daljes publike të ushtrisë qëndrimtare të Kosovës. Këtë intervistë po duhet të nisë prej ngjarjes, pra, që ndodh paraqitja e parë publike e ushtrisë qëndrimtare të Kosovës. Pra, kjo është fotografia kur Recep Selimi ka mbajtur fjalim në varrimin e mësusit të vrarë, e aty pranë është në kratë djathë Daud Haradinaj, në kratë majtë Kapuqi. Pra, këta e në tre njerës simbolet të daljes publike të ushtrisë qëndrimtare të Kosovës, po para se dalin këta në skenë, po themi, ka pas një vistër në gjarjesh. Ajo që po më interesën është më në shpigu qka ka ndodhë, pra, para se me dalë publik, pra, para se mu bo publik ushtarë të ushtrisë qëndrimtare të Kosovës, dhe se si u vendosë që ata të dalin. Ju keni qenë në atë grupin e njerëzve, po themi që jeni marrë me para përgatitjen e daljes parë të ushtrisë qëndrimtare të Kosovës, apo jo? Po, do, fillimisht me uru gjithë bashkë luftëtarët mi, po gjithë shqiptarëve festat e nëntorit, që ngërthejnë edhe lidhen pej fesës Skënderbeu 1443, më ndoga, 1912 të Ismail Qemalit, po dhe nëntori Adem Jasharit dhe UÇK-së 1997. Para, me 1997, i prejnë lufta e parë frontale, e ushtrisë qëndrimtare të Kosovës në Klysyr, ku është bënë me 26-ën, si ballavaçimi me forca serbe, po, e do të thotë si rezultati që asaj ka ardhë edhe dhe një koordinim, më thonë,
rezultoi me vrasjen e mësuesit Halet me 26. Pas kthimit të forcave sërbe nga vend luftimeve që pësun humbi ata, fatbasisht nga pjesa që kësë nuk pat as të paktën të plagosën, sepse ne fortifikuam ashtu qësh ditëm dhe qësh mundëm mirë, edhe pat rezultat, aja para përgaditja jonë, me 25, me 26, 27, me 26 që kemë pjesë e luftës në klysyrë, edhe një koordinim, edhe një marveshje bashkarisht me gjithë lutetarët që kemë pjesë e asaj lufte, o morëm, o kërë dëkordum që t'jem dollëm në vërrimin e mësusit Halet, del në skinë ushtria qëllimtarë Kosovës me një deklarat që gjitha këtu aksionet kundër forcave sërbe ushtu i bon një organizat e djemve të zgjidhen të Kosovës, të zgjidhen gjirit të poplit tonë, aja pjesë, aja organizat është ushtria qëllimtarë Kosovës që bashkarisht me gjitha... Për shkak se në atë kohë, pra për shikus e rinjë, pra... Në atë kohë nuk është ditë se kush po i kryen aksionet. Ju përmendën 26 nëntorin në 97-ën ku ndodh në Këlqyr, apo ku ndodh betejë a parë, cilin do ta shpjegojmë ma vonë, pra betejë a parë, po themi, e ushtrisë qëllimtare të Kosovës me forcat serbe, dhe ndihej nevoja që dilej edhe të, pra, të merrej autorësia e krejt atyre çfarë po ndodhin, aksione dhe po themi edhe këtë betejë të ushtrisë qëllimtare të Kosovës. Kush kanë qenë grupi? Pse u përzgjodhën këta tre djemë që u përzgjodhën? Pra, a mundesh më na dhënë detajet të këtij organizimi, pra, para se me dalë në publik ushtria qëllimtare të Kosovës? Pjesë e këtij organizimit kemi qenë Tunis pe komandantë legjendare dhe mesharët. Kemi qenë pjesë e organizimit edhe në Klysyr, po dhe daljes publike të ushtrisë qëllimtare të Kosovës në shpirt e Sabit Getit. Ka qenë komandantë legendarë Suleiman Selimi, Jetullah Geti, ka qenë Sabit Geti, Abedin Regja, One, Sejdi Geti, edhe shumë, ndoshta edhe disa tjerë për i harrej, po kanë qenë pjesë e gjithëve. Pasa ne ka ardhë edhe Daut Haredini, të cilët ju ka dhonë e drejta, dhe më thonë, ju ka një farforme, edhe kemi respektu si djali ri, si pjesë e aksionu nga ona dukazinit, që gjdo herë, sërë ka, kemi pas vështërsi ose kemi pas luftime në drenic, gjithë herë ushtë përgjigjë edhe me aksionet, me grupin e dukazinit, ushtë përgjigjë pozitivisht, edhe ka hopë vijen e frontit, edhe ka ona dukazinit përveç në drenic që kemi pas na, kështu që ushtë bëni një koordinim i mërfelt mes qytyna akterve që i potencova, edhe u shru një tekst, bashkarisht kanë marë pjesë, tekstin e sa dione e ka shru Recep Selimi, edhe e ka ledzu vetë, ka qenë edhe muja si figur ma unike, kështu që letu është ka më flu, dhe më thonë me një kapele, edhe me një parë syze që atë syze s'ka pas nevoj, në shtasë me një gjitë farës, si kanë ndashtë të njëtën e përdeshme, po i kanë gjitë se si kamuflaj. Dauti ka qenë një djali ri që nuk e ka njoft përveç në grupi i ushtrisë qëllimtare Kosovë që kemi në legale, se ka njoft dikush rrethit ato pjesës drenicës të Laushës. Ka qenë një organizim edhe një vendim edhe i komandantë legjendarë Adem Jashari, për bashkarisht o merë këtë vendim që del pjesa e këtyne tre pjesëtarve të ledzojnë deklaratën se qka jem të bo nesë që kjo, edhe i ka orë fundit për mbajtjen e tekstit, nështë ata shkret nuk di me thonë, pe i ka orë fundit që ti thujmë stop dhunës sërbe, stop diktaturës, stop rasës, stop apartheidit në Kosovë që pëndodhen gjitha suspendimet që në bo, nuk kalon asë një jetin institucionale regjimi sërbë në atë ku me zhvillue, edhe përmes kësaj deklaratë kemi dashtë me morë gjitha aksionet për siper, edhe ato që kemi bo maheret, po dhe këtu në vijem të cilat inë morë për sipër. I përmendët disa emra që kanë qenë, pra, në kryu me Adem Jasharin, që keni vendos, i keni caktu njerës për arsyjet ndryshme, Dauti pse është i Dugagjinit, pra ju shumica keni qenë të Drenicës, Regja,
që e ka shkru, ndoshta ka qenë ma oratori prej jësh, Kapuçi po ashtu që është kamuflu, ka qenë po ashtu pjesë e grupit, dhe o vendos pra që dilet edhe të merën përgjësi pra për ato që farë ka ndodhë pra sulmet betejat e ushtrisë qlirimtore të Kosovës. A ka pas, po themi, dikush jashtë, krerë në organizatës që, apo gjithçka ka shku aty, pra, është vendos aty për aty, në Laush, në odën e Sabit Gecit, nëse ju kuptova drejt, pra, o vendos aty që të merët vendim edhe dilet në publik. Pra, përshkak se shpesh herë, përmidhon kontekst pytjes që për ju shtrej, pra, shpesh tash pas luftës, pra, thua që ka qenë një organizat ma modhe, po, pra, LPK-ja, kryesisht prej Zvicrës, prej Gjermanisë, që i ka koordinu këto grupet, apo ka qenë thjesht grupi aty që e ka bërë luftën vetë edhe ka vendos me dalë publikisht vetë? Ka pas bisedime edhe më herët që rastet që përndodhë për aksionet tona i kanë maltratu popullatën civile. Më thonë, neve së në kanë mujtë më në diktu, edhe nuk kanë mujtë më balaqu bashkë me neve drejt për drejt, e kanë me maltratu popullatën tijë. Ne kemi dashë në marë për sipër gjitha aksionet që i bojmë na, në kodër të që kësë, edhe të marëm për sipër identifikohen që mos maltratuat edhe t'i kalëzojmë popullatët që ne jemë një forcë e gjirit tjoj, një forcë e djemve tjoj popullatës, se nuk është, se ka pasë sëzitime, mos për i banë forca të sërbe, që këto aksione, këto njerës, këto ushtria, policia, zakonisht policia sërbe, në të këtër tyre kemi marë aksione, po vritën edhe është një skenar i sërbisë. Ne kemi dashë me vidisu njerë që këtu skenare nuk janë në sërbisë, po ne jem të i thonë stop dhunës, stop gjithë shkafit keqe që rjedhë për forësë. Dhe që keni vendosë atë? Në farë forme kemi dashë gjithë shkafit marë për cipër, që ka ndodhë ne si ushtrisë që një më thonë Kosovës. Qëfar grupi keni qenë të luftetarëve në krejtë Kosovën në atë ko? Ashta për krejtë Kosovën nuk më takan me folëse në atë ko. Po, ku flasim për grupin atë mjesharit, kom përshtypje që më ka folim për 90% e ushtarëve të asaj kohë, pra të asaj që ma vonit dhe në dve kohët. Kur të folim për grupin e ADM-sharit, grupin e ADM-sharit ka qenë e për tërë Kosovër. Dhe më thonë, onë kam qenë grupi Drenicës, grupi të ADM-sharit, në ashtë atë kretë Kosovër së këmujt me njo, po grupi Drenicës kanë qenë, së për disa me thonë, një 2-3 sofra bura, 2-3 sofra djem, natë e 2-të, natë e 3-të. Sa i vjetë, 2-3 sofra? 30 vetë? Po, asë 30 vetë, jenë 20 vetë. Që keni qenë komplet të luftetarë? Qaja në ka përcjellë, në rastin e këllistyres i kemi qenë 23 pjestarë. Nuk tham që kanë qenë gjithë që ata, se kanë pasë të tjerë, në grupi prekazit ka qenë halo, të nështë edhe mërene ka pasë 23 ma shumë në grupi prekazit, të darë më lëshuna në shifra, po kemi qenë jashtë zakonisht grupët vogla, po vëlleti ka qenë i malë. Vëlleti ka qenë i malë, po sikur lindi, vëdësimi njerëzve, pas daljes publike të ushtrisin të Kosovës, u shumë fishun njerëz, edhe kupton që diçka mrena pëndohë, edhe janë, ju kanë përgjithë, si kur kënë një farë loj ftese, një farë apeli për mobilizim trive e treja të Kosovës, që u vëdësun edhe fillon njerëz. A ishit edhe dhe mjashore, a ka qenë aty, pra të dalja publike e pare u qëkës? A këni qenë këtë grupi ju i prej këtyre Unë e ceka që kam qenë pjesë e grupit, po ne kemi dalë, nuk kanë ndodhë asë gjënë rastësisht. Kanë pasë pjesë a kush me dalë me ledzu, ka pasë pjesë a grupit tjetër kush me bërë sigurimin, mrena për mrena në mos qytetarëve që kanë qenë dita varrimit, Ademja Shari ka pasë me grupin tjetër me bërë sigurimin për mi, ka qenë një farë aty varrezat ku janë edhe ku varrozë më se aletë është si kodër kështu, varrezat vetë që asësua janë, edhe në kryo aty në kodrës, aty në varrezat, ka qenë Ademja Shari, i kam aflunë ato, shumë pak i kam aflunë, i kam pasë krejtë qytetarët, që kanë qenë pjesë e ati varrimi. Aty kanë qenë, pra, mira njës, ka qenë varrim masiv. Pa. Pra, në gjarje, shumë e nënësishme. Pas daljes publike, pas asaj duar tërkitjeve të njerëzve që ju bo, pra, daljes publike të që kësë au takut grupi, au entuziasmut me ato se që farë ndodhi,
Pra, që shë përjetu emocionalisht, pra, atë përkrahje për njerëzve që ishin adit në varrim, që po flasin për mira. Ka pas edhe kësi zanash që i para se dalin, ledzojt deklaratën, që qërdet nga pret, qërdet e përna, në përqefaj qytetarët. Edhe, edhe, të më thonë, gjithherë me rezerva, po fatbarësisht, ato si kur ma herë, si kur ma porë, nga ka prit, edhe ka prit deklaratën e këtyne tre, dhe më thonë, treze që ka prit deklaratën njështë zakonisht mirë, me dur të rëkjitit, sigurisht, jemi një edhe ne mirë, po dhe pas përfundimit, varimit, ne kemi bo dhe një bisit shkurt, prap jemi këthy të sabiti, edhe kemi vlerësu që me dëvërtit, jam leti shumë. Ademja Shari, komandant i legjendës, cilat ishin fjallët, pro pas asaj? Dhe më thonë, kretë ato që planifikum, në dul njërën matë mirë të mëshme. Të kënejësh, jo që nuk po mujna me dalë me arritë ledzimin në binë ato deklaratat, po qërët në apretë në qytetarë. Qytetarët e pritën njërë zakonisht mirë, edhe mediat vërshunë, javesh në Kosovës, po ndërkomtarë, që një organizatë e fuqishme, një dure e fuqishme, është edhe mrena për mrena poptit Kosovët, që jo është të i kry këtë aksione, është të i thonë forca për sërbe, mjaft, edhe ato e potencar në Rëgjepselim, mjaft ma, me këto keshtrejtime, me këto maltretime, me këto suspendimet në gjitha institucionet Kosovët, ma nuk doren poptit në rëbëri, nuk doren poptit kësi vujtjesh, edhe një farforme ju prej rruga forcave sërbe policore të fjutet në përfshatnat Drenicës, në përfshatnat Kosovës, kur ti teket, që ti teket dëbaj. Po gjithër ka leviz, pe kësaj dite ka leviz me rezerva. Në tjetër, edhe mund të tham që pe në nëntori, do më thonë, 26-të derin në korrek, 98-ës, ma forcat sërbe nuk kanë hyjnë për laush, nuk kanë hyjnë për rrugë për pa ndesh me forcat e ushtrisë lindtare të Kosovës. Të kthejmë të fillet, ju e keni pas edhe familjar, pra familjen e Sharë, komandantin legjendar, e keni pas NIP, pra NIP-edaj. Tama. Por, kur i një bo, pra, kur shu ka ftu juve, qysh i një bo pjesë, qysh u formu, a i grup që sot e njohim si grup të QK-së, po atëherë su besoj që e ka pas këtë emnim, pra, si ushtria që lindtare e Kosovës. A dhe jemi pas këthimit Shqipni, në kemi qemi edhe në lidhët që shteti familjare, kemi marë protesta edhe në 89, kërë bo surpërmimi i kushtetutës Kosovët, kemi qenë grupe të armatuës në edhe atyre, Adem Jashari, Homs Jashari, me pjesën, dhe më thonë, me Sajt Jashare, me Jutula Gjitin, me Osman Gjitin, me Sejdi Gjitin, Sabiti, kemi qenë gjithë këtë grupe, edhe atyre të armatuësë që kemi dalë gjithë të herë edhe në protesta, kërë bo surpërmimi i kushtetutës Kosovës, kemi dalë të armatuësën. Kemi marshu prej Skenderajt derin Prishtinë kom që ka qenë pjesë e marshimit edhe komandantin legjendar Adem Jashari me gjithë neve që këta që pej përmene. Edhe kemi qenë pjesë familjare me Ademit, Jutula Gjitit, që është një pashijoni Ademi e Homza, që që fatbarësisht për me koni kyqën të aman me kuë o si duhet, ka qenë edhe kjo lidhe familjarës. Gjithë organizim ka qenë lidhe shoqënore edhe lidhe familjare. Dhe më thonë, ke pas basimin ma tepër mi shtri rjetin që ka qenë shumë i rëndësishëm për shkak të veprimtaris. Ba të herë ju nuk i kini thonë vetit që jeni ushtria që lindtare të Kosovës, apo jo? Në atë ku në grupi armatosën. Grupi armatosën. Në atë ku, lashtaj, dhe isa jenë marë vendimet tjera si të quatë këj grupë, që a nuk jam marë pjesë aty në vendime. Kur i ki marë vështë që ju ka është të mërë ushtëria që i ndarë? Kur i kemi kryu aksionet, edhe i kemi marë si komunikata, dhe me thonë... Qërë viti? Kanë mujtë 94 të në mëjme thonë. Pra që e kini... Po thejmë... E kemi perceptu me emën të qëkës, si ushtëri që i ndarë e Kosovës. E kemi nuk organizatën të në të armatosër. Kur i ki pa emblemin e parë të qëkës? Në apo ma vonë? Emblemet e para të QK-s ka arë ma vonë, unë dikon 96-ën për më doket e kom vesh, edhe kam një fotografi me uniformë në Zvicronë, e kom edhe Shqiponin, e kom Shqiponin e Shqipni, e nuk është kjo,
Kjo është natë, pak ma vonë. Natë tetës, po kemi qëndisë Shqiponën e Shqipënisë, ne kanë përmë për Shqipënje, por emblemin e që kjo është dikon ka natë gjashtja me stadionë. E keni po. Ishte një foto tjetër ku jeni ju bashkë me Gani Gecin, edhe nëse mundet të regjia, prap është Gani Geci, të tjerët nuk për një, ju jeni këtu në mes. Është interesant, ju keni dalë këtu me një shitore të fshatit, pra tipike që është kanë qenë për atë periud, po është interesant se këtu jeni disa ditë pas aksionit të parë të kërikut 92. Pra, që konsiderohet aksioni parë i ushtrisë shqiptare të Kosovës, apo jo? Kjo është, kanë natë të dyzen, korrek, me 7 korrek, më ndohë. Po. Ka qenë aksioni parë i është në rrugë, të ushtrisë shqiptare të Kosovës. Ka qenë aksioni parë? Ademe ka pasë në mes natë e një, natë e dy, ndrime me më të moto, sulmin e parë në familje jashare, kur ka qenë. Kurse na e kemi kry aksionin e parë natë e dytën në Skenderaj. Ky grup keni qenë, apo? Po, këta që i një ullë aty? Po, Agimi, kë Garnio ka folë në 73 herë për këtë operacion. Po, ka folë Garnio. Për këtë aksion. Po. Edhe, ja ka dhonë gjitha ato epitetet që ka dashtë me folë, ka qenë një organizim nga kjo tresha, dhe pa thonë. Po, kemi qenë më shtetun, edhe pe komandonë legendare e jashuarit, të konë një mirin një aftonë, edhe ju të lagjithi, edhe komplet familja, edhe e Garnio, edhe grupi jonë. Kush keni qenë emnat përveç Ganis? Dhe më thonë qësh ka kanë rëndit, se sigurisht Gania ka përmu edhe këtë fatë ma erët e ka që. Gania, Gjevahiri është në mes, ato është një agim gjeci, kjo është në Gjermani të përnu. Vlau i Ganis është taj që mi ka vënu dorët në kra Hagjia, po kjo grupi i treshet e kemi kryu aksionet. Pa Hagjin, pra, këta që jeni në foto, pa Hagjin atje, pra ju jeni njështë të parë që keni kryu aksionin e parë, të UQK-së që ka ndodhë me shkollës filore dhe të mesme në Skënderaj. Ne kemi dollë 10 herë, në gjellit të ahepo, një 5-6 herë në Skënderaj, kemi dasht me zonë furtat sërme në event përstashëm, që edhe mos rrasisht mos me dëmtu kërkan. Kemi dollë një njohë ma herët, me Ganin, edhe me Agimin, ka qenë edhe vlovi Ganis një nëbiji, po atë nosë ka ndollë kur gjo, edhe jemi këthy. Mas një johëve, dhe më thonë par reshta dhe qashtu, diri se kemi zonë pozicionin e mirë që musmi dëmë tukër kanë përveç forëtë atë cërpe, kemi dalë edhe kemi kry, dikon ka mes nata në Skënderaj, që është ati mes dy shkolla. Mes satë? Po, mes satë në Skënderaj, edhe ka pas sukses bukur mirë, dhe më thonë, edhe operacioni, aksioni jonë në atë moment, edhe pse i shumë tri, edhe pse nështë ta në mungoj këtë përvoja paka shumë të morëm një aksion t'ilë, po aksioni ka posë sukses. E ka qenë hera parë edhe juja që keni përdur armë... Kunder forcave sërbë. Kunder forcave sërbë. Kunder forcave sërbë. Ganiu, i të lohi, kanë qenë drejtë për drejtë, kemi qenë edhe të jashartë me... Në më thonë, kur është sulmu në familje jashartë drejtë për drejtë. Po, aksioni vetë mjë odheqna, vetë mjë kryu në atrishe, por ka qenë edhe për neve, po me stadion edhe për ju që kësë në rrugë me sulmu furtat sërbe, kemi qenë të portë. Kënë e keni pas komandant? Kënë e keni njofë për komandant? Na të dy konë ka, Ganija është një i vitë ma i rrisë anë, a gjinje më dogët, dikon, një vitë para meje, dikon ka 23 vjetë që është të kemi pas. I keni pas? Ganija 22 vjetë, është të dy. Komandant i juj, ka qenë Adem Jashari, apo? Komandant edhe shtylla kërësore e gjithë neve ka qenë komandant e legjenor Adem Jashari, përveç komandant ka qenë edhe frimzim yni, kur nështak kemi ndi edhe vetën matë lodhen, matë në depresjan, edhe të mërzitën nga herë, kemi shku të në kull të Ademit dhe kemi morë motiv, kemi morë zemër dhe kuraja, që të rruga ju në vazhdaj deri në përfundimin, ose deri në shklirimin e vendit, ose deri edhe në vrasin të, se ne në atë ku, ta është historikisht, gjithë veprimtarët që kanë qenë të ilegale, se e kanë këthi pushkën Serbisë, gati shumica nuk e kanë gëzua lirinë, ose nuk e kanë gëzua lirinë, pëse për neve diri që ta s'ka pasë kur njëherë, po nuk e kemi ndruna një ditë të sotit që mujna me arritë
një ditë më liru edhe me gëzu lirin që shkjem të gëzusat. A ka qenë vërtet, të themi, lider, komandant, frymëzim i juaj Adem Jashari, apo ka qenë një prej jush? Pra, a keni konsideru në atë ku, se sët, pra, nuk ka kontestim këtë pjesë, po atëherë, pra, po flasim për vitet 90-ta, a keni konsideru një mend, lider të juin, komandant të juin, frymëzim të juin, apo ka qenë një prej jush? Po në thash përveç që ka qenë edhe komandant, edhe lider i juni, edhe ushtrisë lindore Kosovë, edhe grupët më herët që tash që kemi qenë pamën, edhe grupët më herët që kemi qenë të armatutra, me aktu pushkën servisë kemi pas edhe lider, kemi pas edhe komandant, po mbi të gjitha kemi pas frymëzim. Frymëzim ka qenë për neve në momentet më kritike tona se kemi ditë ndoshta na kanë hirë edhe na pi rrethona ndryshme me u lodhë, me rënë në farë depresioni kur kemi shkuar Bëllavacimin me ta kemi pas frymëzim. Na nuk ka pas 2 javë, mas shumë, 3 javë nuk kemi pas që nuk jemi takue, ose a i me orën laush, ose na me shkun për kaz me najt të një tjetëri. Me thonë, na kemi mujtë me shkun për kaz, ka një natë me najt 2, pa i ka orën laush, ka najt me ka një javë. Por, natë prill, a këni qenë pjesë e në organizatë, pra, LPK-s, LDK-s, që raporti ka pas këtë grupi juj me po themi, me subjekte politike, ose me organizata politike? Në këtë drejtë temur, veç mujme të hi bërshin, a i sen me deklaru diçka që unë s'kam qenë grupëve asë LPK-s, asë në organizatët tjetër përveç argatit të pushkës, nuk kom edhe diçka tjetër nuk di asë për Adem Jashari, pa asë për grupët ju të lagitin edhe... Pra, së Adem Jashari nuk ka qenë pjesë ndo një, po themi, organizimit? Nuk gjenë, asë që ka qenë, asë që nuk ka qenë, nune nuk e di. Nuk e di që ka qenë. Kushe dhe ndaj mund me deklaru di kushe përgjësit e vjeta, nuk e di. Pra, nuk o që ka pas, po themi, një bas, po thjesht ka qenë një vullnet për me luftu. Pra, jo me... Dijet, adhemi grupët e para që kanë qenë me Zahir Pazitin, që kanë qenë udhëhec grupëve, që kanë qenë në Shqipni. Mas këthymjes për atjet, kemi pas kontakte të që ma qëpeshta, kemi pas, më thonë, mendime se si të organizohëm, si të... Përveç grupët që kanë morë armatim Shqipni, në gjitha tjera ti kemi po organizem me financim vetanak, blerin armatim. Adem Jashari ka qenë pjesë e grupëve që kanë shku për të stërvitër? Ta. Kur që ka dërgu ata? Si ka shkua, ki pas rast me dëgju rëfime ti? Ta shkret pyrë jam që ka qenë për Adem Jashari, pëse s'na ke morë dhe neve dikan. Edhe, une nga shokët e mi, kom qenë bukur shumë i kursim, se kam qenë i vetëmi fëmi i familjes, i prind vetëmi. Edhe ka thamë, jo dajti na vynë këtu, se nuk o mujtë me të morë me të rëziku. Vetëmja pyrë ka qenë e imja pëse edhe sumë keftu edhe mu me konë pjesa që ati grupit, e kush i kaftu, tash rëgjem rëgjela edhe kemë bizedu e na me shok, ka qenë organizim në nëmbrellen e njerëzve të LDK-s, me sa kam dhe gjuhune për mes intervistat ndryshme, po diçka mahalësësht nuk e di. Pra një farë shpesh e lidhen me qeverin e në gzil, me njerëz të afer LDK-s, pra si pjesë e dërgimit, po themit të këtyre njerëzve, grupeve të para, pra që kanë shku për të stërvitur. A ki arrit me kuptu ma shumë prajtë në stërvitje? Pra, a kanë mësu realisht, apo ma shumë se sa stërvitje kanë qenë një farë lidhje, ma shumë që i kanë bo me njerëz të ndryshëm, të fëqishëm të Shqipërisë, po thejemi të strukturave, në atëherë të shërbimeve, si shërbime të sekret, si shërbime vështarake për luftën Kosovë. Apo vërtet janë stërvit, po thejemi vështarakesht? Këta janë servit, këta janë servit edhe ushtarakisht në kazirmat e ushtrisë Shqipërisë, ushtrisë Shqiptore. Dhe më thonë, ka pas edhe vlerësimet e njerëzë, se cili ka qenë me sukseshëm cili jo, po kanë pas edhe grupet mu para përgadit edhe një farforme moralisht për një organizim të armatosur kundër furtëve sërbe. Më thonë, përveç asojna, ka qenë edhe një bazë kontaktit Shqipëria me njerëzë të ilegales, në kryi me Adem Jasharin, që të organizohen prej Shqipërije edhe të vërgadit e njerë që ka ndodhë që ata në Shqipërije aja tradit vazhdoj edhe në natë 7-ën edhe natë 8-ën edhe në natë 9-ën dhe në përfundimin e luftës të ushtrisë lindore Kosovës krejtë. Dhe më thonë,
në vitet 90-ne, deri në përfundimin e saj, aja tradit, të përdo edhe aja mundësi o mundësua prap për përgatitjen e strukturave të ushtrisë lindore të Kosovës. Pas aksionit të 7 korrikut 92, ju prap pastaj bashkë me Gani Gecin, dhe pjesarin tjetër, ja arrova emrin. Agimi. Agim Geci. Pra shkoni në Tiranë. Pra, është edhe një fëtë e juja, në fakt, të treve, që pse këshku në Tiranë? Sa që në rrutë atje, sa botë edhe kur u këthyt pastaj? Pra, këten, ju i një tre djemë të ri, po të jemi 22-23 vjeqarë. Në farë formë edhe mu interesu mundësia e armatimit dhe grupëve që na mendoj shumë i kriju. Ka shku të... Keni rrug, dhe pëthon, nën për cilën e lavë të Ganis Halilit, keni rrug që shkun për mes honit të lejze, dhe pëthon, tash, që është... Keni shku për mes Macedonis? Po, për mes Macedonis, edhe ohrit kemi kalu atje. Jo, enda nuk ishi, pëthemi, të identifikum nga policia? Jo, s'kemi qenë të identifikum. S'kemi qenë të dikumë. Po këtë qenë qydutarë të lirë, po thejmë. Bile kufinën e kemi kalu, unë në kërë, kemi kalu me Halilin, vlavën e madhë të Ganis. Nuk omë zhbrit për kire hesh. Gania me këtë, me Agimin, kanë kalu kom. E kemi gjithë dikan në hanë të lezit ato, që i në ka për të fjellë, i ka për të fjellë këta dy Ganin edhe Agimin, kurse unë kam dalë me kërë. Nuk kemi qenë të dikumë nga furtat sërbë. Qka bota të jenë në Shqipni, prap? Ne kemi qëndruat jenë nja 3 javë, me sa më kujtuat, po përveç që na vdeshtë edhe paka shumë me pushu, kemi posë dhe kontakte me njerës ndryshumë atje, se si mujnë e marë të armatimi, si mujnë që, po thamë, krejt nga ka për cilë dhere, dikon, 95-ën me furtave të noke të organizohme, të blimë, të blejmë armatimë. Pro, ju nuk është të atje që e keni taku dikë, po themi, prej atyre që pasaj, ose sëndi të dikohen si udhëheqës të ushtrisë lindore të Kosovës. Ju keni shku atje me forcave tanoke. Na kemi shku me forcave tanoke, po. Pra, personalisht për gjithë armatim, ose tjerat. Neve, ka qenë, ne kemi qenë të interesumë nështë adhe me paguë dhe vetë armatimin. Më thonë, se ne si familje Gjecin jemi bukur, shumë kemi qenë të interesumë me posë armatim, për natë ku nuk e kone mundshme bashkë letë me sigur armatim edhe me pare, po edhe në format tjetër nga Shqipëria, kështu që na i banëm disa analiza atje, i banëm disa kryum, më ndumë që për mundja me kryu disa mundësi për blenë armatimit, po ne nuk, të pakte nuk mujtëm me hasë në ato përveç lidhët tjera të ashtë që i funksionun për mes e Recep Selimit edhe taman njerëzve që i ka gjecë për atë kuhër, ne nuk mojtë me bane farë lidhe kështu të mirë felt. One mas nja tri jove veç u këtheva në shpe, Gania me Agimin shkun për Gjermoni, edhe Gania ka levit të ashtë kuhë pas kuhë ka ardhë, Agimi ka qëndru në Gjermoni, po kretë familje Agimit ka qenë me Bob, me Vladini, kretë ka qenë e kyqën. Pse u këthyt, në Kosovë, pse u këthyt, në Kosovë? Ona? Po, pse u këthyt, po dhe? Ja, na këthyjim për me vazhdo, në përveç ato 3 javë dit, 2 javë kom në qendru në Shqipëni, asni dit jashtë Kosovës se kam. Mo nuk i një dalë? Edhe, jësë mos kam dalë, asë su kom sunim jam e dalë asni moment. Edhe pse në prindin e kom pasë Gjermoni, edhe mas operacionit, mas aksionit që kemi kryu në atë dytën, më ka thirë në telefon, ka thonë, mere grunë dhe thminë se në Kosovë për bëhat rëzikë se onë për njerës që... A ditë ajë që ju këni qenë pjesë e aksionit a jo? Në atë kohë nuk e ka ditë ajë që jam pjesë e aksionit. Përveç që ka ditë që diçka në skenerajë nuk të ndodhe mirë. Edhe mu ka drejtu me fjallë që mere thminë edhe hajde për Gjermoni të onë kohë. Thash, pëse së pëmë thu, ble një pushkë edhe për gjëgjë furca sërbe atje, ta manë qësh nga ka hije, dikush me najtë, tha veç a jera si burri, tha. Ditën e mirë ma pëshillit telefonin. Edhe nuk e zgati ma betin më gatë. Veç a jera si burri. Tha veç a jera si burri, tha, se për mu, tha, ti ditë senet e tua. Qka ndodhi pastaj, pra prej 92-tës, kur u këthyt ju, edhe qësh vjedh jeta juj, pra edhe, po themi, jeta, zhvillimi i këti grupit dvogël,
djemve drenicis krye me... Ne kemi pasë një strukturë, po tham, shoqërore, vlazërore, nipa, do më thonë familjare, që e kemi pasë të shtrim në për krejt drenicë. Do më thonë ademi, familjat, geci, jutullohi, sedia, rostemi, etemi, libone, kemi pëqeni një grupë jashtëzakonisht, që ka funksionuar, edhe s'na kalon asë njëherë me zbe dhe primtarin tonë edhe punën tonë. Po gjithër kemi qenë në shenë jetër të forë qafë sërbe. Edhe në dikon 94-93-94 u shkepen ftesa për një grupë njerëzve të Laushës kërkimin e armatimit edhe lajmërimin stacionet policisë. Një për tyne edhe dojës të Adem Jasharit, komendantin legendar Osman Gjecit, ja qunë ftesën. Edhe ai nuk ju përgjegjë absolut ftesës stacionit policisë sërbe për dërzimin e armatimit. Ditë mas ditë e takujmë Gone Gania edhe kë Akim Gjeci e takujmë Asmonin afër shpisë teme a i shkontarë të onë. Edhe i shkan pa lodhë Asmoni pej dhe më thonë të lashër po që i kishë me sërbë ju pa mundëse kënë me nxesër derin mas ditë e vonë me nejnë në shpise. Çdo kalem ka shtëpia të monet, forca të serbe shkëshin e kontrolleshin. Edhe pja bën nga linja si pa dashë të gjyrë, tha, ka mirë bërë, asma tha, ti fëmi shumë, se asmori ka pas 9.010, kërë. A i punësun kërko. Tha, ka mirë, tha, me dërzut, që atë armë, tha, dhe, me këshyrë me, se i punë të dhe e lë dhe, si kur asmoni u mërzit shumë, edhe tha, një pijem, tha, ka do lugën, edhe ka do rrugën me serbin, ku zatetet më vrave, tha, unë për shku me bo negociata me serbin. Tha kur për jetë, ta ma pare pi që ti djali alti, djali që i kesh me vetin, mas disa vojzëve, tha se që i baj negociata me sërbë. Ta shi të kjo rrë prekëm të që ishë me ganin, shkum të ademi, për i kalëzojmë, që është të që të kanë dëllë, sigur në ka prekë pak asmonë. Tha po mërë, dhe qka tha, tha, valla asmonë, tha me pas pushk matë gatë, a ludeke në pushk automatike, kur për i shpjesi që dalë. E na që ka morë cajtë jasharin, na shku të, ademi, të asmonë, kena najtë. 2 net e 3 dit, pritë që mos përvinë forta së rëbehit. Ta shë edhe janë i natë e 2 dit të ona, e hesë levezën forta. Ta shë shkumë mas ty në ditëve të ganinja, kërë ata i qitë të thëminë me vërshgu në rrugë kryesore që shkëj ke skena e laur, përvinë thëminja për atë regojnë, thë vëllaj, forta të sërbe shkun të përshë. Ka qenë Suleiman Selimi ato, Adem Jashari, Sajt Jashari, Rustem Gjeci, edhe grupi Laushës veç i ka njëftumë për ato levizet e tona, i të lajë, se dija ka qenë në shpe, po i qumë fjallë, edhe kemi shkue afër shpisë të tasmonet, ku forcat të sërbë i shkone i lagjeve i voda që thirët, që për shpisë tasmonet i ka një 200 vetra vje i rore, hisë ma shumë, ja. Ne kemi afru nga shpisë tasmonet, ademi nga ka ndonë grupe, edhe në përmizon pozicionet. Sylën, edhe sa i di një galon një pozicion ofër shpis të asmonit, edhe rrugës që i bikja, edhe që më ishin më këthy forët të sërbe, kurse ganin, edhe lavë në ganis, Halilin, edhe këtë Rustem Gjeci një galon një grëpë tjetër. Më nga thonë, daj, hajde, tha, më në ti thash këna hinëm në shpi të asmonit, daj së asmonit. Edhe ja, lasi përësi, tha, përpacit na, mos ga bani, jo, tha, me gjujt, në pipresën forcat sërbe deri sa të nahin mrena në barë edhe të afruen ofër shpije. Kur të qesëm, na tha që atëherë ju të njëtë, tha dhe pavë të rjekë na, dhe sa të njëtë pushka jonë, prapë ju tha musë të rejqënje. Se na për mua dhejme në asmonë nuk ishtë të rjekje ma, të që ashtu ishë pozicioni keqë atë kur ka shpijë në asmonë, nuk ishtë të rjekje deri në momentin e fundit. Kështu që ju dekordu mirë, po sigur si duket në vretën forëtat sërbe, se ato kura u fotëm në shpita smonit, në kanë po, 100% në kanë po forëtat sërbe. A këni bo në jaksin bashkë me Adem Jasharin? A ju ka ra pra gjatë saj për ju dhe? Me Ademin kemi pas raste, dhe më thonë, me 26-ën që kemi pas në klisyë. Kjo, ajo që qëjtë si beteja parë, pra, u qëkës. Më thonë, më pas konfliktit që i patë Abedin Rejgja me forëtë të sërbe me 25-ën. Ne shkum, por dhe shkum na si grupi Laushës edhe Jaqareves, në krymë me Suleiman Selimit për Jaqareve, forëtë të sërbe ju në tërhjek për i vojniku. Për jasaj
luftës që kanë ndodhur mes Abedin Rejgjës dhe grupit tina me forcat sërbe. Edhe na kur shkum Laushë, ata veç ishin pas tërhi. Edhe kemi qëndruë në kull të Abedin Rejgjës për një kohë. Tash për mu grumbulluë forcat tona të që kësë, natë të shtatës, halo ma shumë, e morëm për cipër me shkuë në kull, më thonë, të Suleiman Selimi. Në Aqare. Po, pe Aqareve në ka dasht me shku me Recep Selimi, në kemi shku në prekat, e kemi lejru e grupë, në më thonë, Adem Jashare, komandantin të në legjëdo, që na jim krejt, që i përmen edhe me amna jim në Aqareve, edhe dhe na me këshyur qka nesër, me orë, ishe nevejsh me morë dhe komandantin, me njëftu dhe me orë dhaj, me morë një vendim qka për nesër, se nesërit e di shumë mirë që kanë më organizu forcat sërbe dhe kanë me shku në vojnik, ku kanë pas konflikt që atu me bo prap luftime me pas. Edhe erdha Dem Jashari, Sajt Jashari, jë Sajti jo, erdha Demi me Ilas Kudrën edhe Zenon Kudrën. Edhe morë mitralizin përveç pushk, arme automatike që i kesh, bombat i morë pushkën e mitralizin Ademit edhe veç, që i vrejët në foto... Që është, po, disa për foto e legendarit. Shkum në Nasarev... Pra ju mbledhe të shtëpia e Suleiman Selim. Po, dhe më thonë, me Suleiman Selim, Recep Selimi, Muj Krasnici, edhe, dhe më thonë, komandon legendarit Adem Jashari, Ilas Kudra, Zenon Kudra, Itula Gjeci, Itula Sejdi Gjeci, ishëm nga grupi Laushë, dikon janë nën pjesë, nën veta. Sabiti, edhe dikun se di së më kujtuat mira kemi mujtë me flenjët, a jo të bisedu vazhdimes se qysh më organizu për nesër më balafaquo, se i dishëm që 100% kena më balafaquo. Më shku në vojnik. Po, edhe ka pas mendimet ndryshme, më do në 4 grupe, me mbulue rrugën që vjen për Klinë, Klinës Begu që i thojmë na, Klinës Pejës, rruga që vjen për Roniku, një grëpë me shku në kull të Abedin Rejgjës, edhe një grëpë me zonë pritën në klyshyrë në rëzallën e rej, dhe me thomë që vinë forcat pej. Po pas gjitha të bisedime, kemi vendosë gjitha këtë grupe që halideshë mënda me talë në klyshyrë. Edhe që ashtu edhe ndëllë, i dëllëm dikon ka 4 me nxesë, ose para 4-ve, ka qenë vjeshtë eftëftë, Suleiman Selimi ka qenë i plagosën, ka qenë bukur lekshtë, me shëndet, edhe ka qenë edhe që shëtik edhe komandant të legendarë Adem Jashari, kemi qenë dikon 5 grupën, 5 venet në damë. Qytur 23 pjestarë që kemi qenë. Para se me vazhdu rëfimin, në fakt, po shumë për hertë parë, këtë foto, kur është bërë dhe përgjë është interesante si fotografi? Unë e kom pasë përgjësin luft si komandant i batalionit, kjo ka qenë stafje i batalionit. Kjo ka qenë 98, 99? 98, në Laush. Këtu lagja lani të konë, edhe një si shqitore kemi pas, e kom pas edhe si vend caktimin me komandante njësive, dhe më thonë, të kompanive, për me më njëftu në mëngjes, edhe në mëromë jemi taku gjithë herë, me këta djemë, Hysen Gjeci, Sejdi Gjeci, Sejt Qitaku ullin përsh, Dajaku, Zimera Liqki, në mesat tje e mëne, edhe mos të përmeni krejtë me mëne se... Foto interesante. Dan Kaçkini që një figurë unike, ka qenë Shem Gjeci, është kjo poshtë me tesha civile, ka qenë edhe pjesë e luftës në klyshyrë në dërështartë matëri që ka qenë... Me të kaltërt, me kapuqa, po. Po, po. Edhe pasaj që ndodhë, tha që vendësët më donë 4 grupe, po nuk më ndonë. Jena konë 5 grupe. 5 grupe. Adem Jashari pej vendimit që morë me dalë... Kjo është vitin 97? 97. 97. Nëtorë 97. Me 25, me 26, neve në kanë zonë pozicionën në klyshyrë me nxesë herë. Ademi... Po ju nuk ndatë në 5 grupe? Vendosët me një grupe? Në 5 grupe, po, i në do, po tashi kemi zonë pozicionën, dikon, në 5 grupe. Po. Në 5 grupe kemi zonë pozicionën. 23 pjestarë. Na kemi, si sa më për tjede, kemi dash më do në 4 grupe, rrugën që i vjen për Klinë,
në kullën, tabzin e regjen, rrugën që shkon për Euroniku me orën vëjnik. Kjo s'ka ndodh, apo? Jo, s'ka ndodh. Tash kemi dalë kretë në rezolt 3. Kretë në rezolt 3, kemi dalë... Veq kemi dalë në pozicion, kemi dalë në grupë. Pra jo 23 vetë, thëtë. A mundemi, a të kujtohen pra disa për jemënave të në? Jam kujtohen të gjithë, i ka, e ke... E është një fatë këtu, ku të gjithë janë, të bëllon 23 pjestarë. Nëse mundet të të regjia me në ndihmu. Të njës për komandant dhe legendarja Demi Ashari. Po. Po thonë, komandant dhe Demi Ashari, Muj Krasniqi, Ilat Kudra, për nëmre këta që kanë vdikë. Abed Denreja që ka qenë komandant i brigatës. Suleiman Selimi, Jutola Geci, Sejdi Geci, Liman Geci, Rushit Vejvoda, Shem Geci, Zenon Kudra, Ilat Kudra, Abedin Regja ka qenë me dy vlatë një vetë, edhe me një kushere. Ka qenë Rajm Hoxha, që ka pasë mitralizin e komandant dhe legendarë dhe mjashorit, që ndashta ndër matë tashpit ka qenë. Se në atë pjesë ku ka qenë mitralizin, në nënën e kundër të unën, atë njënë helikopteri mas ka mujtë me i dëmtu ata. Kërësisht, helikopteri ka pasë punë mas shumë të me neve, se në asë kemi pasë farmë tjetër tronë, a... Mitralizi ku ka qenë pej neve si grupë pak ma largë, kështu që neve me helikopteri në 4 grupe tjera në ka prunë bangështë. Luftën në ka vështërsu helikopteri përveç këtu që kishin autoblindat edhe pizgaverat e blindun që i kishëm ofër nështë. Sa zgjati, pra, ju prej këture 23 vetëve, asë njëri asë nuk i një plagoqë, pra, ditë? Pozicionet tuna, që i kemi qenë si grupe të që kjo, kemi qenë të favërshme në krasim me pozicionet të sërbë. Në thonë, helikopteri ka orë një 40 minutë gjusore për para në vëzhgimin të rejnë. Po, sikur nuk e kanë besu, se nuk vëdip se s'na kanë vrejt njëve, se ka qenë vjeshtë që kjo kodë, më thonë, edhe pyllet, nuk kanë qenë qasë në tendëra, po dhe kanë qenë gjveshura për i gjelbrimi, po sikur nuk e kanë pritë, nuk e kanë pritë ato. Dhe më thonë, në momentit që kanë orda, në momentit që kanë hinë në atë grumëve që gjithë ka qenë me komonë, në moment që kanë në futë në ngërshetër të unë, më thonë, në mes gjitha të një grupë të unë, atëherë kemi gjujt me mërtaj dhe ure, kemi gjujt me bomba, kemi gjujt me pushka automatike. Ka qenë i luftë, jashtë zakonisht e ashpër për arsye se pëtash në ka dëmtu neve si grupe helikopteri, prezenca edhe lufta helikopterit shumë, së nga kalon mjaftu shumë me konë me i dëmtu furtat të kësurë ma shumë të sërbe, për ndryshë me spasen helikopterin, na këshëm qenë edhe ma të sukseshë. A dhjet cilat përshën bumbjet? Kemi gjujt edhe bumbat dore, peja fërsfije, me Suleiman Selimin, me Jutola Gecin, kemi qenë shumë ofrë, me Rushit Vojvodin edhe Liman Gecin. Grupet e demit, dhe thonë ato pozicionet që ka qenë ma, kanë pasë mërtaja dore, ata kanë gjuhë vazhdimisht në mërtaja me push automatike. Po, favori unë, vetëm pozicionet që kanë qenë ma përshtashme për neve, edhe për furtë të cërbë me në dëmtu, kanë qenë ma problem për ta. Dhe i karo, si në vefasi dhe kanë morë ata vetën, nuk kanë pasë shumë ku për me morë vetën, se në vazhdimisht e kemi gjujtë për pejtana pozicionet që na kemi pasë. A ditë cilët ka qenë humbjet e forcat serbe? Ta është për njerëzit që kanë qenë, se ata kanë ndërgu, kanë bartë sa kanë mujtë forcat serbe me autoblinda, i kanë këthy për skeneraj, kanë qu për mitrëvisë, njerëzit e pëhujnë që kanë qenë atë ku halohtë, kanë pasë shqiptarë që kanë përnu në përspitalit, kanë prunë flagosën për dëvramë. Ta është veç mujnë me spekulu sa ka pasë dëvramë. Onë e pancirin e komorë ato që kanë lonë kurta sërbe, edhe ku mbojt një ku bukur gjatë pancirën sërbe dherin kuru përharp lufta në 98 në Drenica në Kosovë, ku mbojt shpesh her pancirën e furta sërbe, po të kuptohet gjithër në erpalt, se mos u vrejka e qështë i furta sërbe, s'ku mbojt levizet e mija me i voshëm dëshima, po e ku mbojt pancirën, ka pas shlema, ka pas armatim që kanë lonë pushka mitralizit, edhe pushka të automatike kanë lënë bashkë që aty ku thash, ne kemi hedhë bome me dorë pej pozicionëm në rrugë. A ndodhë? Unë e të lojë dhe Suleiman Selimi. Këtu jini me kënë? Kjo është i ndjeri,
Mohamed Lani, ka qenë, po të vëjtë që i pandashëm e mu, ka vdekë para 7-8 muajve që është jo. Ko një njeri i mrekullueshëm, shumë i kujdeshëm, shumë i pjekur. Do shta, më ka ndihmu edhe shëqërimi me ta, në disa raste, se ne kemi qenë edhe matri, kemi mujtë shpesher me konë me Afrikë, po ka qenë edhe një këshiltari i mirë, po edhe një bashkëluftetar. Mm-hmm. Gjatë kësaj periudhe, pra, dhe i kur ndodhë sulmi dhe, pra, beteja, po themi, me 5-6 dhe 7 mars në Prekaz. A ka pas, a keni marrë nëjë kontakt, pra, a i cilat kanë qenë kontaktet me sot njerës që konsiderohen udhëhes të ushtrisë qëllimtare të Kosovës, a fillun me ardhë ndihma, apo keni vazhdu me ekzistu, po themi, si grup që pra për referohen asaj tri sofra burra. Pra, keni vazhdu me qenë ai grup, apo ka pas levizje më të mdoja? Tash, sa në natër 7, 98, në veç fillun, do më dhe pedales publike, fillun njerës më interesu, edhe me bo armë me vetë finanse, edhe me marrë për vishin për kanalit të ushtrisë qëllimtare të Kosovës, që vishin për Shqipërije. Si kur rritë në numëri, jashtë zakonisht mirë, po halas se kemi, nuk jenë konë kushtet në ashta për një luftë frontale. Ne kemi pasë rastën e 28 shkurtit Likoshan, që u bon atë masakrat, edhe që undesh e njerës të unë me furtat të sërbe në Likoshan. Tanë që i morën një hapë me helikopter, me autoblinda, një masakrë që ke bon në Likoshan. Diri se kemi më rrinë ne në Likoshan, në më thonë, pej laushe, pej prekazi, veç sërbë e kanë bo ato, dhe ne kemi qenë, nuk kemi qenë grupët që kemi mujtë shumë dhe rezistu kundër helikopterit edhe autoblinda që u konë i tër i fshatë i rrëdhe kunë. Komandant legendar u konë me grupin me disa djemë në Likoshan. Edhe i ka ndihmu, dhe më thonë me sankcionu masakrën edhe matë shumë, edhe matë keqë, dhe më thonë, për ndaj aty në qytetarve. Kurse ne kemi shku një grup prej Laushës edhe prej Aqareve me Sulejma Selimin, i kemi tërhik Sabit Gjithin me disat plagosin, mundës jashore, Sabit Ladruftin, i kemi tërhik prej Lufci, ku kanë qenë stacionum atë. Kurse komandant legendar me një grup tjetër, kanë qenë Likoshan atje të balafa që me furtat sërbe, ku tash qushë të cika me heret e kanë parandalu edhe një masakur edhe matë madhe në atë fshatë, që ka qenë shumita, po thamë, të parë matusën, kanë vëra grave thëmijet. A keni pas kontakte me tjerë, për shemull, kërë keni njoftë Hashim Thaqin, Kadri Veselin, Hashim Thaqin e këna njërë që ka qenë pjesë e juni e celullat para, ka Kadri Veselin gjithashtu. Si ka qenë pjesë e celullat juve? Ka qenë pjesë e celullat para të që kësë, më thonë aksionet e para, ata i kanë marrë në Drenas, në atë të tretën, në Ronek. Pra i një njoftë, këni qenë? Po, i një njoftë, atë e mjërë shohë, kë Hashim Thaqin është një gjeneratë më e rritë, në të konë në atë të gjatë të tërsh. A ka qenë edhe Hashim Thaqin pjesë ti grupit dvogël të njerëzve rreth Ademi Jashorit? Ka qenë pjesë aty në po. Aksionet që kanë kryenë në kjo, aksionet që kanë kryenë në Drenas, ka qenë edhe pjesë aksionet dhe Hashim Thaqin ka qenë. Për shkak se shpesh kjo kontestohet propi njerëzve? Kontestohet për njerëzve të politike, që ka një herë nuk të bojnë më një mirë, më thonë, edhe vlerësimet e njerëzve të ndryshme për strukturat e QK-s, për njerëz ilegalës të QK-s. Nuk në bojnë njerë dhe vlerësimet pashale që i bojnë. Janë dhe postime të inskenu me pjushtarve, në vështëta, për djemve që dhe vëqëm që për të fullë për QK-n e për të dhe bo vlerësimet për njerëz të QK-s, dohet edhe të tishe në vijën e partë frontit bashkë me ne. Edhe nuk mëjnë me kontestu diqka, që ka unë një vetë dhe kemi qenë pjesë bashkarisht. Pra, Hashim Thaqi që ka qenë pjesë e këti grupit dvullit të Ademi Jashorit. Ka qenë pjesë e gjithë shkafit, Hashim Thaqi, ka qenë pjesë e gjithë shkafit, Samir Ushtaku, Kadri Veseli, komandant e legendar Ademi Jashorit. Për i këtyre, Hashim Thaqi ka qenë edhe pjesëmarës në aksionet ndryshme. Në aksionet, po.
Pra si pjesë e këti grupi që komandant të keni njoft Adem Jashari? Komandant të keni njoft Adem Jashari, komandant ka qenë Adem Jashari, mos pa qenë Adem Jashari, ndoshta, s'po thamë s'kish pasu gjoke, po do t'i shvanu procesi i zhvillimit të grupe të armatutrat në Kosovë. Kundeshtarët shpesh edhe ja kontestojnë, pra unë kom pas rast me dëgju plët rëfime për Hashim Thaqin si luftetar. Po, pastaj si bushteta, si politikan, pra edhe njerëst shpesh e kanë, pra i kanë thonë, ja kanë përdur një deklarat si kom qenë largë fronteve të luftet. Cili ka qenë Hashim Thaqi si pasjush i viteve 90-a, pra. Deri në fillimin e luftës së armatosur. Tash, sa do që flitet për komandantin... Kjo është një foto juja me Hashim Thaqin, apo? Po, më duket kjo është meneran mas luftë. Kush është personi tretë? Po është një kushëri imi një Skender Reci, ka qenë edhe kjoj pjesë në luftë. Qëfar viti është kjoj? Dikon, në ashtat 2 mitës. 2 mitës? 2 mitës, 2 mitës. Qëfar njeri ju ka qenë, pra? Kush ka qenë Hashim Thaqi i 93-ës? Tash, në deshta me full për komandantin, se sa do që flitet, sa do që shkruat, që jenë të për tjelë e jenë gjarë, edhe sa do që i thurin Kong, lëvdi e komandantin, pra për më dokët pak. Nuk e di pse një, në më thonë në bërthome, një ndjenë në shpirt, edhe në gjëndetë që ka pas personaliteti i komandantin legendarat i Meshari. Në më thonë e njëf, edhe që ka pas pëthuj se Adem Jashari në gjithë shka në personalitetin e tina. E tash nuk mund, dikush më ma kontestua që shpesh herë edhe në bon bajate, lojmet edhe vlerësimet e njerëzve ndryshme për figurat e ushtrisë lindore Kosovës. As njerë për qytyne gurë themele, celulat parë të që kësë nuk kemi pas nëjë farë analizë, së kemi pas nëjë farë mendimi që do të bëmës me neve pas luftës. Nuk kemi ditë me përshkru një ditë mas luftët që dhe ndodhë me neve. Se pëj historisë, pëj praktikat dhe maherëshme, asë një ata që kanë fillu luftën, edhe që kanë bo grupët armatuose, këtë në furtë atë sërbe, nuk i kanë bjetue, nuk i kanë bjetue funet luftës, ose nuk i kanë bjetue, nuk i kanë bjetue lirinë. Po në thjeshtë, s'kemi dashtë me një, mi bo më një Sërbia në Kosovë, në venin e vetë, edhe me bo që ka dojë. Thjeshtë kemi pasë mendim, me luftu Sërbin, thjesht, se figura e Hashim Thaqit, që e ka bo aktuale luftën, e ka lëshu informacionën në kretë botën, të më thonë, me rita e tina, e së gjokë e Adem Jasharit, është që lufta që kësë nuk ka metë në nënhije, po lufta që kësë e kanë morë vesh kretë botën. Luftën që kësë u luftu me qëmë, u luftu të aman që shikohie një ushtrije në ashta profesionale, jë luft një ushtrije guerile, që e fitoj për krajen edhe pej aleat dhe matë të fëqishëm të votës pej natës. Në më thonë, kretë kjenë një menqëri e qytyn e liderve që sëtë në ashta e kontestën dikush, e kontestën lirat e tyne edhe punën të tyne në ushtrinë të limtarët kësuhat. Vëdhëm, me të të bërë në përgjigje, për Hashim Thaqin. E përfshina po figurën. Politikë i japët, Hashim Thaqin. Dhe me thonë, ka qenë edhe është pjesë e vijë e frontit, pjesë e luftës. Pra celulave të parat të ushtrisë limtarë. Dhe me thonë, kërë është, tash saktësisht, me data më lëshona, por në rrëj kërë ka në kryu aksionë, kjo ka qenë koordinatori e aksionë. Në drenas, kjo ka qenë pjesë e aksionit me grupin e prekozë. Edhe pasaraj me fillimin e luftës, dhe më thonë, edhe në koordinimin e aksioneve tjera, që ka qenë 96, më do këta 95, në gjithë, dikon 17 aksione për një herë, të ushtrisë me Kosovës. Ka qenë koordinu në krejtë edhe me kadrive cilin, me Hashim Thaqin. Ka qenë borim i gjithë shkafit për furnizim, edhe për luftën, për mobilizimin e njerëzve në Kosovë, për furnizimin me armatim. Vim, general, të ngjarja ma rëndësishme, që është 5, 6 dhe 7 marsi, pra rënja e familjes Jashari, e që në fakt, prej asaj kohë, pra, ngritët
ushtria që jim tarë të Kosovës, që kur mën me qëtërimin e Kosovës. Që kujtoni këtë nxarje? Edhe, si u bo që ju njerës ishi pjesë e grupit e Ademi Asharit, nuk ishit aty pra momenti ku u luftu me 5, 6 dhe 7 mars. Shpesht njerës të ju thujnë pra, ku ishit krejt ju atë dit, pra kur ushtria, policia serbe, e sulmujnë familjen Jashari. Ademi edhe natë të titë një narë, kur u sulmue, nuk ka qenë në shpe. Kur ke boni një sulm. Që duke i më shumë se ka qenë një farë testimi i ati sulmit kryesor. Ademi ka qenë laush, sa dijon e ka qenë titu lagisi, edhe ka qenë Ramazan. Na në qatë ku kemi bo rruaj në përfshata. Edhe tash kemi qenë që i kemi mojtë, nështë kemi mojtë Ramazan, i mi qunë kemi bojftarë. A ka mojtë Ramazan, komendanti legendar? Se ti ka mojtë, ka qenë, baba i ti ka qenë një fetari, deva që, fetari mirë. Ademi ka mujtë me mojtë Ramazan, po që të thujnë, jo s'ka pi birë, jo s'ka pi alkohol, Ademi ka pi dhe birë. Ka ditë me bojtë ma betë, ka ditë me bojtë atë Ramazan, se ka qenë një familje që i ka pasë të navrlerat edhe shqiptarisë, po edhe të asoj fesë që ne e kemë fesë muslimonë. Po nuk ka qenë një ngarkum fetareshtë? Ja, nuk ka qenë një ngarkum, nuk ka qenë njerë me ideologi si dikur që mund me përshkruë, me përshkru figurën e tina. Me thonë Ademi ka qenë, kërë fërsul mund që, po du me lidhë me këta, pse nuk kemi qenë edhe nën përkazë atje. Dhe më thonë Ademi ka qenë kërë sulmu dhe s'ka mujtë me konë pjesë e asoj luftës, ku ka luftu Homza, Baci Shaban, edhe kanë luftu fëmija djemë të ty në tri, Lulje. Lulje s'ka qenë, po këta dhe djemë tri për më doko. Ku kanë qenë pjesë asoj luftës, i kanë imu Shabanit, plakot, me punu me mitrelez dhe me pushkë që i kanë pasë në dispozë djemë. Edhe kërë ka krisë pushka, edhe këtu mina hesat e dorës, në prekazë më ka dokë mund që përmi rëplan dyrë të aborë dikush. Edhe im dalë shpetë e shpetë komendu që ka këna pjesë e kujdestarisë në mëngjesit të hershëm, edhe më pas ka zohë gjumë me masiftari, masë syfyri. Edhe kërë im qunë, im dalë në rrugë shpetë, u ku dalë edhe Ademi për dyrëve të Rustem Gjetit. Ta daj që apo ndodhë, për vëllaj për një jetë pushë, dikon, neve na qëtë ke shinklin të iper. A i lugu i skeneroj zërë qështë e ngreke, tha jo loj, tha për ndukët përkatër. Edhe, tha këshën i mobilizuar në qështë moni, tha nëse në të pahin përkatë dy qështë e lanë. Qa me bëhon, në më dha urdhe në mu me shku në Nacarev të Sulejma Selim e ka pas pushkën këndëra i rrure. Vullin në uve që kemi thona 12.7, edhe me shku me lemru edhe rezervë, këto Sulejma Selimin edhe Abedin Rejte. Edhe kam shku e kam morë mitraliozit, me Sulejma Selimin, e kam pru në laush. Kjo është janar, 98, është janar? 98, një janar. Janar, po. Edhe Ademi e kishë pa qarë, nëse kishë pa shkua me Hetem Gjecin dhe të shpia, shpit vetë. Po kur ka shku, furtat të sërbe e veqin të rjekë. To kretë to për du me lidhë me ato që për muaj ka mos me qëllu vetë antari familje, dhe më thë vetë Ademi Shoj s'ka mujtë me qëllu në shpe, po ka qëllu në laush. Edhe kone pa më shme, që nuk mujtë edhe me nëzonë asë furtat të sërbe, asë me luftu, me shkrip një kapsela Ademi Shoj. Peq atë ujtë Ademi është një farfur me u betu, që ka thonë në komenajt nërë shokë, natën, ditën, po në mëngjesin, se po me mdodhën një herë, mo nuk, dhe me thonë... Pra ka vendosë me qëndru në shpe. Ka vendosë Ademi peq atë ujtë një farfur me u betu, që në mo kërku nuk buj, veç të familje, veç shpita. Kur të vinë furtat të shime, ku më balafat që më ta. Me 5, me 4 mars, Ademi ka najtë pozicionë, po thujtë se një 2-3 orë laush me neve. Kemi posë ofër gjamis të laushës, pozicioni është ato resh me rrezve që i thujmë na, e nëza rrugën që shkanë që vjenë pesë këndërajt për me futë në laushë. Në ato pozicioni na kemi najtë tenë, trenë, katër, gjithë herë, pe i rastit klysyres gati. Edhe ka orë Ademi ka najtë me neve ato. Ka najtë pozicioni me mu, me të lojnë, me grupin e djemve të laushë. A ka qenë hera fundit që jeni? Hera fundit që jemi po, me të pëllon me 4 mars. Me 28-in kemi qenë në Likafës, dhe me të kohën në Prelafës,
edhe në Likoshan që ke po, tashin nuk na da në farforme, kur nuk na jek angazhimi, gjithherë si në kujdestari edhe si të balafacu të prit balafacimin e forcave sërbe, se dishëm që një ditë ka me ndodhë shumë shpet prap balafacimi e forcave sërbe. A kujton e sënë, diçka interesante prej takimit të fundit, tash takimi fundit, po, ai qatë natë shkun për kazë, qatë natë shkun për kazë, dhe prapë ka shkue për ticë, ku ka qenë i plagosën Sabit Gethi, Musja Shari dhe Sabit Ladrovci. Ka shku me vizitu, atemi. Edhe dikur mas gjysës natës, u shkue u këthyjnë për kazë. Fili bised me Asmanin rrugës, ka thonë daj, shka për shpia Demi, ka thonë, se unë përshkej në prekaz, ta jetë të përdëmarë me ty, se s'janë punë të mira Demi, e kjo e Osmani, ka thonë. I cili po ashtu për është doja, Ademi Asharit, e cili vritët pasaj. Edhe ka shku, po ka shkuve, me qëllem me konë edhe një pushk, me nënë atë kullë sa Demi të shkuve Osmani. Edhe, me nxjesin e hershëm, dhe më thonë qatë natë, njerët informator të na kanonë laur që janë të ngrumbullu furtat, e sërbën fabrikën emocioni. Kanë orët të ne, në kanë informu. Në menxesin e hershëm, e kanë thirë, e ka thirë Shani Gjecin, komandant të legendarë, në telefon. Shani Gjeci... Me 5 marsit. Me menxesin e hershëm. Edhe ka thonë, daja e në qua ta djentë, të aludu për neve. Se të valohaj se di. Aj, ja kanë djetë gjumën, aj su qua isha një halo, u konë herët, u konë para gjordën është ta, të që se ju e një të rëdhëkuja kanë fillu forcët të sërbë me orë të ju. Më thonë atë kudrat e laufrës, tretëve që të jene, talizve, kretë në e kanë zonë, ishën konë të shku forcët të sërbë më të pozicionu. Ta shkë bu një fara alarmit e natër, edhe ushtari parë, shtatë, para shtatët me nxes, u plagua rejcaj, ta shkë me emën edhe po më ka më hupi për momentit, një reci laushës, vlau i sabitit, u konë në hegjesi të ashtë dëshmor, edhe një grup tjetër i shku në pozicionet ku i kanë zonë furta të shkive me këshyë krysë kënerojt, që e donë laushën dhe s'kënerojt atë kudrat, edhe në hostë të furta të sërbe që i shkonë në shkonë pozicionat. Ato e kanë bonë një farë luftimi drejt për drejt, kë i laushës u shplagu rejcaj, edhe e kanë tërhik, edhe dikon pa bo mbromja, ka vdik në shpit vetë pa e mujtë me quë në spital, me afrundim. Edhe e kanë thirë Shania, Shani Gjeci, prap e kanë thirë komandantë e legendarë në telefon. I ka thonë, daj furtat janë të ardhë për juve. Po la daj veç për hajrë në kuftë luftat e lufta filaj. Edhe për neve kënejna janë të ardhë. Po këshërë bani gajret edhe luftan e satë mëne. Në thonë, komunikimi për nështërën e ka pasë Shani Gjeci. Thirin për komandantit para gjarëze, me në thirë neve më qumë me dalë në pozicione, edhe Shani e ka thirë dikur ma vanë, të është sakt, mos thamë në telefon, po halo pa njësë luftimet më vajnë, për kazë që ka mujtë Ademi mi përgjithë telefonit, e ka thirë edhe Shani e ka thirë telefonit, ka thonë, këshurë dajtë se për neve, po ka nërë forcat të shkive, po edhe për juën, për kazë se ka pasë informatorët, Shania me telefon që i ka lajmëruvët, pej Tërnovcit, pej kënina në pëllatë më rinë që në mush pletë furtat sërbë që i ka nërë për Prishtine, pej Mitrovice, e kanë bloku komplet kalimin pej më rinë e ka, që është aeroporti më rinës, dhe këtë jena në Tërnovc, që i hen rruga për prekaz të efer, e u kone bloku me dikone, mas pak të teshin atë ku, 6.000 furtat sërbë që i ka nërë policisë të rëthëku në prekaz. Më thonë një farëfur me konë e pa më qëme dëpërtimi anenaj. Po na kemi pas grupët të una që me kunder ajrur i kemi gjujt vazhdimisht. Me shna i pjera për i cilë. Me gjithat keni luftu për i laushës. Keni provu me qa rëtimi. Vazhdimisht na kemi gjujt furtët. Me 5 mars? Me 5 mars, me 6 mars, me 7 mars. Vazhdimisht. Keni gjujt prej kodrave? Prej kodrave, përse kodrat micër e panën që na i thujmë. O dalë një të lagjeci e ka marrë gullin në uvejnë, për i këti pozicionit që thashe kemi qitë që karshish kodës të laushës në janarë, kërë sëllëmuja shartë, që kemi apelu më pozicionit, e ka marrë me kerë të kallit, një kushërin dhe ka marrë me kallit, ka unë
kohë si si me shie lës, e ka qitë një kodrë që i thujnë na kodra e kalit atje mi cereponet laurës, edhe pe atë ujtë kanë gjujtë sa kanë mujtë, edhe fabrikën emocionit, edhe këtë pjesën pej pëllasit që është djerë të poshtë për hymje të skenave. Vazhdimisht ka pas luftime edhe për anës tonë, edhe këne naj forta të sërbëve henën, edhe këne pej kline erdhen për jam syna qarjevet, edhe Suleiman Selimi, edhe Abedin Eja me grupet e vetë. Pra ka pas përpjekje, me gjithë ka pas, ka pas konfrontime të luftime. Pra kanë vetë kë grupi juja, po, pra paka shumë edhe prej Aqareves, edhe prej Laushës, cilët keni tentu, pra mi shku në ndim familje se ashari. Tash, në farë formë, neve në kanë nashtinë në rrë, neve si Laush, dhe më thonë kretë, edhe me 4 martë, në kanë orë informacionet që Lausha ka më rëdhëku pe tana onve me nesër ose mas nesër, dhe më thonë me 5 ose me 6. Edhe kemi pas në informacionet që na për dina më rëdhëku. Se edhe na i në konë pjesë e në ndërprejës rrugës kryesore, në ashtadhe në Kosovë që kemi rrugën, dhe më thonë, raja në ole, s'ke në raj, pej, qyshkan, e trupën në klinë, na kemi bloku qatë rrugë, pej, me 26 në të orë, që bo lufta anglisyrë, ma furtët sërbë, s'kan kalu kanane. Edhe kemi mendu që ashtu kemi pas informacion që ka musulmu Laushë me 5 ose me 6 martë. Janë të orë furtët, më janë në skenaraj. Kur u kuptut, pra, se që ka ndodhë, pra, me familje e shari, me komandantin legendar, edhe që ka ndodhë me këtë grupën e juj, pra, kush ishte pastaj njëri ju që ju boni prap bashk, edhe që cilat jenë ngjarjet e matutejshme, pra, të pas rënjës e familjes e ashari. Tash, sigurisht edhe ju jeni paka shumë në rrida që me 5, 6, 7 mars, u ke aja, që shpe thonë, aja më të rjuën që adem dhe jashore në vritet, edhe pe vekt ne akterve që ishëm më krysur, e fitum një farë bindit që adem jashore më me konë gjallë diko në halo. Edhe më ka dasht. A, besonit apo veqe në shumë kështu? U përsërit për mes media, për gjithë natë u përsërit që adem jashore nuk është vra, deri sa kemi po, dikon, me 7 a me 8 mars, që këtujnë për Prishtine në të farë depo në materialin ndërtimor, edhe shumica për njerëzve, për të përështarë të thjeshtë, ata e ka ditë që ademi alo gjallë gjithë qysh, po ka pas kriju dhe një farë opiniori gati edhe të ne, që ademi mënë me konë me grupin e vetë, alo gjallë dhe për i pa lëndumë ka konë. Më ka dasht mu me shkua në Likas, në Zërgjin, mi taku Suleiman Selimin, edhe abë këtë Recep Selimin, e kënë njerët që kanë qenë, që kanë pasë informacion, është ta ma shumë se na, edhe i kom pyta ta, edhe shkur jam ka shërbju dhe me shku me marë municion, që di kundra i ruet, gullinuve që i kemi thonë, po edhe shkur të me pyt, me marë informacione ma shumë se që kanë dohë me familje e shore. Nështë ato kemi marë informacionet, më thonë që Adem Jashari është vra, Homza vra, djemët që në kona të më dhe se tyne, bashkë me Shabonin e me Asmonin që vra, kretë që ka kalmujt me përstu, ka përstu vetëm bashkë kemi Jashari, që pej familje syne dhe Besarta. Besarta ka përstu falë zotit, dërsa që ka dashtë milon si dëshmitar, po bashkimi ka dalë me urdhën, të komandon të lezjen e ndarja dhe dhe mjashari për shpije që me spekon pjesë e mbyllës ato, po a i ka qenë si majmolle për i djeve, me thonë as i madha si as i vogël, po ka qenë si i mesëm për me dalë me pështu njeri për jantarëve ty në familjes, ka qenë i urnun për i komandon të lezjen e ndarja qështë e dijon për me dalë bashkimi dhe me pështu si familjar për ati rejti. Ka qenë edhe një bashkë mëshatar i bashkimit, një Sheki Fazliu. A i ka refy disa herë, kështu personalisht nuk e kompozë, në e farë refyim, po a i refen daljen e shpërthimin në rejtë. Bashkë me bashkimin. Ka gjarë gjinaq, ka gjarë mirë. Dhe me thonë, edhe ditën që ka qenë mena të ku ka fëtë luftimet, i përshkrun figurën Ademit, figurën Homzit, Shabonit, edhe kretë Asmangitit e kretë aty.
kur ishte momenti ku e pati ju trupin pastaj të komandantit legjendar? Tash, çdo edhe kur u bola mas e u konsultu edhe FSK-ja krejt që i ka formu edhe formacionet e tina, kur është navra një komandant batalioni, një komandant togu, një komandant brigadës, një ladrosi, ka lo handicap të madhë. Ka lo handicap të madhë për neve strukturat të që kësë. Jo kur navra në bashkë në fillimet, celula, komandanti kryesor, jo shtrisht një mëtarë kësohet, ka qenë një handicap, po falë zotit nuk ka qenë nëj zbeje ose nëj demotivim për njerëz që metëm rapa. Po për ndryshet gjithërë në thamë, si kur gjaku jasharve, i komandantë legendari Adem Jasharit me gjithë ata pjestarë të familjes jasharit që ka qenë edhe mësafir tjerë, si kur bini për me vidisu njerëz e vendit edhe celulat neve që i këtëtojmë, që sigur në avidisoj ma shumë që lufta nuk do të më zëprapës, lufta zdo të më nalë, po të organizohem ma shumë edhe të këshyrem të morëm hak për ata njerët që vranë atë u dhe... Po, pastaj njërët jenë shumë të rëmbyshme, prapë. Drenica pastaj, po themi, ka masivizohet lufta e UQK-s, plët njerët që këshin dalë jashtë këthehen, pra që ndodhë me pak fjallë. Pas Romni se Adem Jashaj, po si do këtë organizim. Ure, po flasë për këta njerës që kemi qenë mrena, ka qenë ne masovikim përgjigje e njerësve një kushtrem mas vrasit dhe komandantë legendar me familje Jashari, ka qenë një kushtrem njerës zakonisht interesemi malë për blerin armatimit ose për shkurin në Shqipni, me kamione kanë shku Peli Kufti në organizum me grupet mdoje për Shqipni në i qelen, si kur i qelen deput armatimit atje për neve, që po të thamë edhe më spekon Shqipnia, më spekon që e armatemi mirë i ke që ty në nga s'kisho mujtë me bëmë dhe luft, s'kisho mujtë edhe me zhvillua, se për luft u dashën armet, për armatim të rej, armatim të mirë, s'kemi mujtë shumë me sigurua pej përëndimi dhe pej venet ndryshme. Ne ka hapë dyrë të Shqipëria dhe ju jemi njës për jetë që aty një armet qësh kanë qenë edhe qësh kanë funksionua. Pare se më shku të fotoja fundit, përdu me mjë pytë. Më ka pas plët njerës që edhe në që të mos në Laush, po edhe në pjesë tjera që i kanë dhonë së fëndë politiku, se kanë tentu me bo një ndomje mes LDK-s, UQK-s, LPK-s, pra i kanë dhonë së fëndë politik këtë njëjarjeve. Qa kanë dhonë, pra, këni qenë kasë të revoltum me politikin e LDK-s, qëfar mendimi këni pas për Ibrahim Rugovën, komandant i legendar, pra qëfar, po themi, që ka kujton për ti në raport me ato qëfar u zhvillon të në atë ko në Prishtin, pra prej lidhës demokratiket Kosovës? Sigurisht të këni po një farë rëfimi, një farë rëfimi e për rëfimi në dojes të Adem Jasharit, kur fletë në mes Ademit dhe Hombës. Kosova nuk shlirohet me lafe edhe me politikë. Sërbi politikë nuk danë, lafe nuk danë. Sërbi duhet me akthy pushkën. Asë një vend bot me dialog nuk është shiru. Na për mu bindë fuqishëm, për mu bindë mirë, e po me edhe natë e dikon 7-6 ditë asoj bombardaj, edhe nuk deke me otërhikë fortët e sërbëve pej Kosovë. Në më thëmë, po politika e Rugovës në atë kohë e ka sensibilizu qështin e Kosovës, e ka afirmun kretë botën, i ka tregu kretë botës që ne në Kosovë jem të përjetu një dhonë për një shteti në tana format. I ka suspendu që është ashtë dhe maherët kret gjitha institucionet s'ka egzistu asë një institucion përveç kësoj paralele që kemi pasë edhe arsimin dhe i dikon sa kemi mujtë me organizu. Êshtë komentu shpesh një fotografi e Rugovës që duket si kalendar apo diçka në odën e familjes jashari? Po të thamë, mos të shkoj në odër e Adem Jasharit të që nuk ka qenë një rrujër, as pej familjes t'yre. S'ka qenë një rrujër Rugovës? As ka qenë një rrujër, nuk ka qenë një rrujër pej Kerkuj. Po, kur ke luftan me 26 në ndërë në atër 7-ën, në varfurme, veç ne dishëm me qëfar forte jemi përbalu, edhe sa kemi qenë të rëzik për forte të sërbe, kurse politikaj të në Prishtin e japshin
deklaratën që ata kanë qenë njerëz të frustruar, ka mundësi me qenë njerëz manipulum për furta sërbe, që e të bajke një farë furme me koni demotivum, që ne kemi pas një farë besimi shumica e 90% e popullatës në Kosovë, që tash e kanë marrë njerëz të shkollum çështën e Kosovës, edhe nuk banë në asë një furme mu demotivu na për i kësaj politike. Po një farë furme s'kemi qenë për krahën për i politikës pacifiste trugovët, po s'ka pas asë zonë atyre që me këshyrë me stëpu se me dëmtu edhe politikën e njerët e sojnë. Okay. Me ka pas zonë. Mua në 98-ën qërshora në korek mu ka djek shpia, e këm pas fotografinë e rëgohet në salën ku kam jetu me familje, edhe mu ka djek ato s'kam dashtë me hjek një farë forme, edhe pse me 26 e kemi një vetën personalisht, e kom një vetën bukur shumë të fëndum. E prapë e keni mbojt fëtën e rëgohet. Po, sikur nuk dojshëm me hup edhe një farë kontributit tonë që kemi qenë argat qasoj politikit të atëhershëm. Kledokës. Në tana formë është për me jetësu arsimin, për me jetësu shëndetësin, për me jetësu një farë pushteti, dhe më thonë, paralel mes sërbë, po dhe mes pushtetit sërbë, po dhe mes struktura të asoj jetës që kemi bënë në Kosovë marë. Dhe më shkuni në fund të emisionit një fotografi e juja, pra, që më dokë shumë interesant, pra, ku është uniformat që i kini mbajt. Pra, është uniforma ushtrisë qëllimtare të Kosovës, është uniforma e forcës sigurisë, edhe është uniforma pastaj e generalit. Ju s'ka shumë ko o që kini dalë në pension. Unë kam dalë... Pra, ta shini general në pension. Po. Unë kam dalë me 23 janarë në pension. Këti viti. Edhe këtu përshifet uniformja që ku bërët dhe në ditën e fundit e ushtrisë qëllimtare të Kosovës, përshifet edhe uniforma e FSK-s, edhe kjo sëlem në FSK-s. E kam dikon atë të QK-s, po sëtë më nxësë si shpet mi lupi a i bashkëpunëtori juj dhe fëtë tha në mundësesh me nëjqu, po ne kom bërë një farë koleksione timin, e kom darë një dhomë në shpeja të kujetaj, me foto të QK-s, me foto të MBK-s, edhe me ato FSK-s. Edhe me dekorata, me mirënjuje, me gjitha ato i kam në të farë, si muzej, si jutë, bura me marë shumë, një dhejta, një zeta nuk më ngushtojnë, edhe me bo më habet, si një të bura, po edhe me po ato të kalumë në temë, të njësë pej foto, të njësë edhe të pej mirënjujeve dhe laudatave, po që këtë me këllë dhe fësëk. A kina i peng njëtë, ose që atë bënë mëni mirë, që ja ka vlejtë prapë, një peng i ujë edhe ajo që ju bënë mëni që ja ka vlejtë krejtë që ka kini hekë prej viteve të hershme, të 90-ave, përshka këse që po të mësumë, pra ju kini qenë për familjeve të kamura me qenë se këj pos babajnë në Gjermani, kini qenë një djali vetëm, pra e pavarësish kësoj një përfshi në flok të luftës, pra që ju bënë, kini një pengë, edhe kur thoni, pra për i kësoj perspektive, që i thu dikuj, aja ka vlejtë këtë kjo, qëfar kini bo, në dhejta, përshka këse pas taj përshinë... E pyti shumë e venë, kur të thu, aja ka vle, për kretë që a kom bo, ato, të më dhe pe vite në dhejta njëti, deri në përfundim të luftës, po të më dhe deri sëtë, për në asë një milimetër nuk është baj. Më thonë, jetën time, mo nuk mujë me vënu asë ma mirë, nështë ta ma keqë mujë me bo, po ma mirë nuk mujë me bo kur gjo. Për jullën e luftës që këm kalu, po edhe që kemi ndërtu institucion, edhe në TMK, edhe në FSK, më thonë, gjithka që kam bo, vetëm që akë mujtë me të bërë që familje sime, që jim konë nështë ajë vetëmi në familje, në nëmë ka vdikë që një vetë, asoj ma shumë diku me të bërë që s'ka mujtë mjaftu shumë e nëtë me ta, që jim konë frigue, se aja ka ditë që televizit temen që jim konë bërë të shpia, që shkam qenë edhe një legale,
Babën e kom pa në Gjermani, ka pak i kom shef ati, nuk i ka dit deri vën krejt levizet e mija, po nona i ka dit krejt levizet e mija, kështu da pas shumë t'i kom shqetsu ato, e kom friku ato, po falë Zotit, arriti aja me palirin, edhe me palirin, po me gjithë shokët që kemi qenë pjesë ilegales, që ndrojë mirë, me krejtë sa jam na, ka plët djemë, që nuk janë qenë komandanta, po kanë bon luftën për pesë, për shëmbullore, kanë bon luftën nështë që është shembol e një fëtetari që ka të regu gjatë gjithë kohës, edhe kemi me të bërë që s'kemi përmenë, ndërsa edhe me emna edhe tjerë, edhe tjerë, po sigurisht do të me më falin atë, edhe nuk bësejnë të kuptu më rëfri për lusën, për 10 vite gati, duhen kohë bukur e gjatë, po kemi mundu me shkoqit disa pjesë, kemi mundu me i thonë disa të pathonat mijat, dërsta që kemi arritë gjitha, po jemi mundu paka shumë, kemi për të thonë halo, ka për të thonë, halo ka për të blërcu. General, po, të falenderoj shumë për këtë intervistë. Edhe herë për të të qështë edhe herë? Të falenderoj shumë për këtë intervistë, fa kjo është të fundi i emisionit. Dhe më thonë, je i pari, dërsta i fundi zdo të kjerë që ju rëfejva, për gjithë të kalumën time, po të shuvet mi, edhe i herë për thamë, për as një milimetr, nuk kësha ditë që ka me bëhë ma mirë, veç ka mujtë me këty kruën, nuk mund me këty kruën, për t'i shka ma mirë edhe ma originale, nuk kësha mujtë me bëhë, përveç kua që në ka mësu edhe situata, që është në ka diktu senat. Të valendrej shumë. Valendrej të tje. Shikus dërum, pra kemi qenë për një orë e 20 minuta me generalin Gjevahir Geci, pra një prej ushtarëve të parë të ushtrisë qlirimtare të Kosovës. Kjo është fundi i këti emisionit për sonte, rrimë e festën gjithve, bashkëshiem në